dita dhe mirë së butakojmë në parashikimin e motit për ditën e sotme. Sot në bivendin tonë do të mbaj një moti ndryshueshëm, ku do të kemi djel vranësira, por edhe reshit shiut në gjitha qytetet e Kosovës. Temperaturat minimale për në mëngjes kam filluar me 11 gradë Celsius nga Mitrovica, Prishtina, Gjilani dhe qyteti Ferizajt, e maksimale në ditës do të mbaj me 23 gradë Celsius Gjakova dhe qyteti Prizrenit. Kalojmë tutje nga Shqipëria, shohim se dhatje do të kemi vranësira kalimtare intervale kore me diell, por edhe reshje të shiut. Korça ka mbajtur minimalen për këtë mëngjes me 10 gradë Celsius e 27 gradë do të jetë ajo maksimale për ditën e sotme e regjistruar në qytetin e Elbasanit. Rajoni po ashtu do të përshkohet nga një moti ndryshueshëm ku do të kemi diell vranësira, por edhe reshje të shiut pothuajse në gjitha qytetet e saj. 7 gradë Celsius ishte minimalja për këtë mëngjes e regjistruar në qytetin e Plavës, e maksimalen e ditës do ta mbaj Budva me 29 gradë Celsius. Evropa po ashtu do të përshkohet nga një moti ndryshueshëm ku do të kemi diell vranësira por edhe reshje të shiut gjatë ditës në qytetin e Romës. Minimalen për në mëngjes atje ka mbajtur qyteti Stockholmit me 12 gradë Celsius e maksimalen e ditës do ta mbaj Sevilla me 26 gradë Celsius. Kaq sa i përket parashikimit të motit nga Ulërina, ditën e mirë.